Kur themi neve Ehli Suneti kanë thonë imani shtohet dhe paksohet, ai kujton se me thonë që këtë fjalë teorike hinte Ehli Suneti. Edhe një herë, ne themi Ehli Suneti, sahabët, tabiin dhe tabi tabiinët, ajo via ajka e sahabëve, kanë thonë imani shtohet dhe paksohet. Me kalimin e kohërave, mendon dikush se me thonë këtë fjalë bëhet i kësaj kategorie, dhe kjo nuk ka ashtu. Dush me besu këta, jo me thonë këtë fjallë. A imi qarë? Por shenë, imani shtohet dhe paksohet. Imani shtohet dhe paksohet. Që në dhe zër imani? Sinceriteti, bindja, mbështetja, ha, dashuria, urrejtja. Këtë që ka të bojë me zemrën dhe imanin, shtohet dhe paksohet. Sot, i e imbështet të Allahu 100%, ne e sërije 20%. Shtohet dhe paksohet. Dësa kapi njëzë a i statika, që 20 vjetë në bështetin Allah dhe kam vishë të rmatë të shku. Së mundu, shtohë dhe paksohë. Imani shtohë dhe paksohë, që ka të më nëndëzë? Gjithë shka të shka ka të bëjë me imani shtohë dhe paksohë. A ka nevoj Muhammedi s.a.s. me i thanë, fëtë të khidhë hu vakile, mërë Allahun vakil, vazhdimisht? Vazhdimisht, ka nëndë. Ka thanë alai salatu s-salam, innehu le ju kanu ala kalbi. Ka thanë vërtet edhe zemra ime mbulohet. Fa astaghfirullah. E unë i kërkoj falë Allah. Dhe zërë, disa për ulemave ka që ki hadith, me gjithë se transmiton imam muslimi, unë nuk e komentoj. Që e nëshme? Mund të lezojnë e për tefsira. Komente. Këtë hadith e transmiton imam muslimi. Ka thonë disa vjetarve, hadith me gjithë se e transmiton imam muslimi, dhe të nëzdu me komentu. Pse zdu me komentu? Se a mundet për nga me sa mi ju, në manë, mi ju nëzin zemra? Shejh Husam te mia thot hadithin sa i muslim dhe është 100%. Madje thot kjo është për të vërtetimet pejgamberit sa njëri. Është njëri. Andaj ka thonë sallallahu alejhi dhe sellem, zemra ime donjëherë mjegullohet. Mjegullohet. Çfarë më mjegullohet zot? Nuk e di çka më bën. Nuk e di. Dhe këta e vërtetojnë edhe shumë prej rasteve. Një prej rasteve cila është zot? Një prej rasteve është me rastin e Aishës radhiyallahu anha wa ardaha. E kanë akuzu një mujt dit ka qarkullu me dinja se gruja Muhammed Sam ka bozina. Hasha vë kella. E ka pasur zotë i unë të barë kjeve të janë. Që ka ndodhë me Muhammed Sam? Shiko, dhe ju ghanë, së di isha vëmë. I ka thëmë, ja isha, në s'ki babet ishka. Kërko falit Allah, gjellë gjellë, Allah ta falë. E kësë më ra. Ma kjo ora ndesë, dhe zërë. A dikujt vesh mi thamë, më s'ke babet ishka, a ke po që shninje? Jo, Allah, s'kun ba. Ande kër i tha Muhammed e Salat e Sam, e kër i tha baba vet, Ebu Bekri, që u falenderoje Muhammed e Sam që që je e pasër, pa jo, si thamë falim derit, as kujt përveç Allah. Ketë ma keni ngushtu pak rrejtë. Apo, tani dhe zërë. Nëse Muhammed e se zëllem duhet mi thamë, mbështetu, pastroju. Apo, laje zemëra. 100 herë ka thamë, estaghfirullah ve tubu idej, estaghfirullah. E zënë të mburoje muslimanit, dhikri mëngjesit dhe mbramis. Apo, për nga mirë a.s. kër i ka përmen këto dhikre, ka thamë, mi thamë me bindjen to. Apo, jo me thamë, o zot falë mama çek për të çersë. Gjithjavë zot dikush se thotë çeta po çështu me anën e ka. Mund jo, domthon subhanallahu kum qellu çish ston disa për filozofave shumë keq me qellu në zaman të gabum. Demek. Unë shumë jam i madh, ama zamani i gabum. S'ka zaman të gabum me zot. Sepse më thon zaman të gabum mi besa ai kur e ka caktu gabim e ka. E bëj çështu? Allahu ta ka caktu këtë datë lindje. Ti thu subhanallahu çfarë zamani kum qillu unë. Po kush je ti? Allahu të ka caktuar këtë zaman. Ai do pi ti jeni çiket zaman. Me pas dash më kanë djali sofer thonë thorrit kish bë, po s't ka bë. Me dash më kanë sahabe, të kish bë, po s't ka bë. Andaj kjo është kaderi Allahu xhelal xhelal. Çka do të më vallëzë? Do të më lut Allahu xhelal. Do më përshtat Allahu subhanahu wa taala dëshirat e tina.